Ndihet i vetmuar pa të në shtëpi. Efi ka një mesazh për Luizin nga jashtë. Pas eliminimit të Efit, Luizi ka filluar të ndihet i vetmuar në Big Brother VIP. Kjo pasje ishte kthyer në krahun e djathtë të tij brenda shtëpisë. Së fundmi gjatë një bisede me Kiara, Luizi është shprehur se loja është bërë e vështirë pasi ka 8 banor kundër. Pas deklaratës së tij ka reaguar Efi nga jashtë. Ajo ka publikuar një story në një postim ku është mbështetëse e shokut të saj. Nuk je kur vetëm kur qëndron pranë vërtetës, sepse e vërteta është gjithmonë me ty. Shkruhet në postim teksta Efi ka shkruar: "Mirëmëngjes, vetëm Luizit."